Për serbët. Me shumicë. Emërtimi serb, gjykata kushtet se profesori mundet me nasu. Po, me shumicë. Profesori, duket ka qenë atëre, nuk e di a keni qenë antarë gjykatës, mundet me na, nëse ka mundësi me na e. Por, çka desha të them unë është që kjo marrëveshje e eliminon asociacionin, por e krijon një mundësi tani grupimi të ri të komunave me komunitete jo shumicë. Që do të jetë në harmoni të plot me akt gjykimin e gjykatës kushtetuese, që i bën që ky grupim i ri i bashkëpunimit ndërkomunal në mes të komunave, ligji për bashkëpunim ndërkomunal e lejon, ligji për veçorisje lokale e lejon, kushtetuta e lejon, por duhet të jetë për komunitetet jo shumicë, që domo aty janë serbët, janë egjiptasit, janë bosnjakët, romët, ashkali, turqit, në të armën mund të jenë edhe kroatët dhe jo, malazezët nëse hyjnë. Në shqiptarët, shqiptarët. Po edhe shqiptarë natyrisht. Por emërtimi është komunitete jo shumicë. Domthon i bën që asociacion nuk ka, shqiptarët sepse janë shumicë. Ë? Shqiptarët janë shumicë. Kosovë, po. Do të kemën, jo është edhe një krizë në këtë rast, edhe kjo i referohet marrveshja me Serbinë ka të bëjë me territorin e Kosovës. Me territorin e Kosovës është marrveshje e cila marrveshje për zbatimin e marrveshjes gjithëpërfshirëse që ka qenë dhe ka kaluar në parlamentin e Kosovës. Sa të po them tjetër, si mund të jenë shqiptarët kur nuk janë komunitet, janë popull shtetë formuës dhe nuk janë komunitet pakic shqiptarët në Kosovë. Nuk mujta me përfundu. Nëse janë në komuna serbe, janë pakic, nuk në shkojnë si... Por Zoti Raci po thot nuk është teritoriale. Një pytje të tjë është retorike. Qysh... Se së nuk e përfundova. Qysh përjau me Armenia, qysh përjau me Armenia, gjithë kjo energji, gjithë kjo pare, gjithë kjo dialog, gjithë kjo angazhim ndërkombëtar, direkt edhe për i shpisë bardë, ishtë bëha për një si asociacioni për cilin po fleta? Për qëfarë po flasë? Për qëto që po flasë? Asociacioni... Qa që mire lullise? Jo, ka gjykimin, pro vani se pjak gjykimin, se ka ndzirë një asociacion. Jo, asociacioni ka më bonë bazë të marveshës dhe dokumentit të 2013-ës. Po. Edhe s'ka, s'kishka me diskutu të tjetër sërët. Edhe cila është përmbajtja e qësaj? Përmbajtja, ne dim këtë përmbajtja. Qështë njëni shtatë me asociacionit? Njëni shtatë nuk... Në momentin që hartohet... Në momentin që hartohet statuti, në momentin që një zbatimi së tyne, tek sa tërna kemi me po në të vërtet shka ka kje marvesh. Ja, statuti e përcaktohet se si ka me funksionu asociacioni. Që por ja jep të drejtën shumicës aty me pranu a dën a jo një komun tjetër që dën një bashku aty në komunave. Ska thët kjo? Ako me du, o mundësi ligjore edhe ka me qenë një korpus i ligjeve dhe aktër në ligjore që dhe kanë me vendosë për këtë qështje. Statutin ka për detyrë qeveria me projektu. Ma jo, e ka pas dikur për detyrë të arsë mund të abëjmë vetë. O, ka për mes marve.